shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga depërtimi i masave ajrore të lagështa me origjinë perëndimore, të cilat kanë bërë që vendi ynë ditën e sotme të ndikohet në kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti ka qenë me alternime vrensirash dhe intervale afatshkurtra me diell. Vrensirat u pasuan nga reshë shiu me intensitet të ulët në pjesën më të madhe të territorit gjatë orëve të mesditës, ndërsa në orët e pesdites reshjet e shiut kanë qenë lokalisht me intensitet mesatar në formën e shtrëngatave të herpasershme. Më pas, ato janë lokalizuar kryesisht në veri lindje të vendit deri në orët e mesnatës. Në relevet e larta malore në veri, veri lindje dhe juglindje të vendit janë parashikuar edhe reshje dëbore me intensitet të ulët. Ndërsa era ka fryrë me drejtim nga juglindja dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metra për sekond dhe përgjatë bijes bregdetare era ka fituar shpejtësi deri në 15 metra për sekond, duke bërë që valësimi në Adriatik dhe Jon të jeti forcës 3 deri në 4 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 4 deri 17 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 9 deri 24 gradë dhe në bregdet nga 9 deri 22 gradë Celsius. Përse i përket ditës së shtunë, Shqipëria do të vijë të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, moti do të jetë fillimisht me intervale këtillimesh dhe më pas do të kemi alternime vrensirash, të cilat do të shoqërohen me reshë shiu me intensitet të ulët dhe shtrëngata të karakterit lokal në pjesën më të madhe të vendit. Ndërsa era do të vijojë të frymë drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metra për sekond, e cila përgjatë vijës bregdetare do të fitojë shpejtësi deri në 11 metra për sekond, duke bërë që vallëzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 3 deri 14 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri 19 gradë dhe në bregdet nga 6 deri 18 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e shtunë ai do të ndikohet nga masa ajrore të lagështa me origjinë perëndimore, çka do të bëjë që ditën e nesërme të kemi kushte atmosferike të paqëndrueshme dhe mbi zotrim të motit të vranët në rajonin e Ballkanit, ndërsa reshjet e shiu do të jenë me intensitet të ulët në pjesën më të madhe të tij. Përsa i përket kontinentit evropian, për ditën e nesërme, ishull britanik, gadishull iberik, gadishull japonin gjithashtu do të kenë kushte atmosferike të paqëndrueshme, si rezultat i ndikimit të një shëndre të ulët të presionit atmosferik me origjinë veri perëndimore. Moti parashikohet të jetë me alternime vrasirash, do të kemi reshje shiu në formën e suhive dhe shtrëngatave të erëpasershme në këtë zonë. Ndryshe do të paraqitet situata në pjesën tjetër të kontinentit, ku moti do të jetë relativisht i qëndrueshëm me alternime këllimash vrasirash shoqëruar me reshje të pakta të shiut. Këtu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë me takofshin.